Shkurt dhe Shqip, si ju duket projekti? Si ju duket projekti? E, po të shofim lajmet dhe gjithë emisionet, ne shohim që mediat janë ndara ose tek Spaku, ose tek Parlamenti me të musë me njënti. Me fjalë, në këto moment që duhet ishte, duhet gumzhinin studiot nga analistët, nga grupimet e biznesit, nga aktorët, nga ministra, zëvëns ministra, ne nuk shohim asgjë. Dhe ne veç kemi marrë draftin dhe atë draft e kemi marrë fal medjeve, na kanë kalu medje, sepse biznesa... Dhe pasën një proces pozitiv në gjithë të apo jo? Po, procesi pozitiv i onë është gjithmonë që kemi medjet në mështetit, as një gjatë tjetër së kemi pozitive. Dhe normalisht themi që me gjithë të problematike që po kalon biznesi, që nga fillimi i vitit, dhe flasë të për, si për eksportusit, po ashtu dhe importusit kanë pas probleme, ne shohim që nuk kemi të pasqyruar në asnjë vend. Nuk kemi as në, themi, në masat fiskale, nuk kemi as në themi, në ndimin që duhet të kenë bizneset, si eksportuesit, po ashtu dhe importuesit, dhe nuk shohim asgjë, me fjalë, kemi një tërë... Me qenë se e përmendët, dua të citoj diçka marrë nga një paragraf nga relacioni që është gati 100 faqe i projekt buxhetit, shkruhet. Të dhënat e tregtisë së jashtme sugjerojnë se eksportet dhe importet nominale të mallrave janë të kurur në termat vjetor. Rënja e çmimeve ndërkombëtare mbetet faktori kryesor pas ecurisë negative në të dyja rastet. Ministria thotë se janë faktorë ndërkombëtar. Sipas jush? Dhe për fatin të mirë tonë, thash ne kemi mediat të cilët pasqyrën e kanë pasur hap mas papi dhe po shohim që nga marsi i këtij viti ne shohim se ku kanë qenë diskutimet tona, cilat kanë qenë kërkesat tona, cilat kanë qenë problematikat tona, cilat kanë qenë parashikimet tona dhe faktikisht parashikimet tona, sepse ne normalisht nuk është se i marrim të dhënat në për vende tjera dhe i pasqyrojmë në Shqipëri. Ne marrim të dhënat e bizneseve tona, të dhënat e grupimeve të ndryshme të eksportuese dhe ato i paraqesim. Dhe për fatin ton të mirë, të njëjtat dhëna ka paraqitur dhe Instati. Dhe po të shohim që nga marsi ne kemi një rënje dhe që nga maji e këtij kemi rënje dyshifrore të eksporteve dhe nuk mund thohet që kjo rënje ka pas si faktor kryesor rritjen e çmimeve në botë, por ka faktor të ndryshëm si të brendshëm, po ashtu edhe të cilët kanë çuar në atë që bizneset eksportuese dhe prodhuese vendase ndodhen në një situatë shumë problematike dhe këtë pasqyrohet edhe në rënjen e eksporteve. Rënja është dyshifrore, është 20%. Kështu që nuk mund thosh që pat një oscilacion, sepse pat një fenomen në bot, një luft në bot që të kurri dhe këta. Është thjesht një politik e brëndshme dhe politika të brëndshme të cilë nuk kanë qenë në favor të eksportuese. Dhe kush është bariu i gjithë kësaj situate? Është i bariu. Ne, se shifrat janë shumë të thjeshta dhe të lezushme. Ne po të shofim, ne dim që aji që ka që në rënin e euros, faktori kërësor, nuk ka qenë qeveria. Por ne shohim një rezume të fundit dhe shohim që borxhi ka rënë me 10%, nga 70% do shkojnë në 60%. Normalisht, kush e shef të shifër, thot që ky vend ka një zhvillim këtë vit, ka një rritje ekonomike, ndoshta dyshifrore, gjithë që ka quar në rënjën e borxhit. Ose ka pas... Po kjo është borxhi jashtë, në për brendsh? Borxhi jashtë. Se mbetë dhe borxhi brendsh? Po, ose ka pas... Një, themi, ose është, me fjallë, zhvillimet ekonomike kanë qenë të mira, ose shpenzimet administrative kanë qenë të ulta. Pas një nga këtu zërë nuk korespondon, sepse rritja ekonomika qenë 2.7%.